Shikues të ATV-s, për shëndetje. Në emisionin dita e 7, tani do t'i ndeshni kronikat kryesore të javës, cilat kryesisht kanë të bëjnë me kremtimin e 15 vjetorit të pavarësisë. Deputetet këtë herë mblodhën për një seancë solemne me rastin e pavarësisë. Qytetarëve e deputetëve ju adresuan presidentja e vendit Vjosa Osmani, kryetari i kuvendit Glauko Njufsa, kryeministri Albin Kurti, si dhe presidenti Shqipërisë Bajram Begaj. Me interpretim të Filharmonisë së Kosovës, filloi seanca solemne e kuvendit për nder të 15 vjetorit të pavarësisë. Në adresimin e saj në këtë seancë, presidentja Vjosa Osmani tha se pavarësisht dallimeve në pikpamje, spektri politik në vend do t'jeti bashkuar për balë Serbis. Tërësia teritoriale, kushtetut shmëria, rendi juridik e sovraniteti jon, janë të panegociueshme. Ndërkohë, kreu i kuvendit Glauko Njufca kujtoi gjithë dëshmorët për sakrificat e tyre për lirin e vendit. Por kur nuk do të harrojmë gjenocidin të cilin e bëri Serbia, mbi qytetarët tonë, mbi fëmijët, gratë e pleqt, mbi popullin tonë. Pas gjithë këtyre sakrificave, kryeministri Albin Kurti aktin e shpalljes së Kosovës shtet e vlerësoi si hapje të kapitullit të pakthyeshëm në histori. Kur jo vetëm politikanët dhe diplomatët, por edhe teoricienët politik besonin që kishte përfunduar epoka e shtetë ndërtimeve, shtetë formimeve në Evropë, në Ballkan u krijua edhe një republik parlamentare e mëlfyer. Me një fjalim, qytetarëve i u drejtua edhe presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Shqipëria është mbështetëse aktive e integrimit euroatlantik të Republikës Kosovës. Pikë së pari, e finalizimit të heqjes së vizave për qytetarët e Republikës Kosovës. Veç legislativit, edhe ekzekutivi ka mbajtur mbledhje festive. Pas asaj u bë edhe ngritja solemne e flamurit të Kosovës, si dhe parakalimi i forcës së sigurisë dhe policisë. Por e gjithë seanca solemne me rastin e pavarësisë së Kosovës nuk shkoi sipas protokollit shtetëror. Deputetja PDK-s Ganimete Musliu vendosi emblemin e UÇK-s në foltorin e kuvendit, ndërsa veprim akoma më i pazakont në këtë seancë ishte deklarimi i opozitës. Veprimin që e kishte bërë 3 vjet më parë e përsëriti edhe sot gjatë seancës solemne deputetja e PDK-s Ganimete Musliu. Pak minuta para se të fillonte seanca, Musliu nuk respektoi protokollin shtetëror, duke vendosur në foltorën e kuvendit emblemën e UÇK-s. Një gjë e pazakont gjatë seancës solemne për pavarësinë e Kosovës ishte edhe deklarimi i opozitës. 15 vjet më parë Kosova shënoi fundin e një rrugë të gjatë dhe vështirë për liri e pavarësi. Për këtë rrugë kanë sakrifikuar etrit e nënat tona. Ky rrugëtim i yni si shtet krenar, me njerëz të jashtëzakonshëm, me të ardhme të ndryshme, do të vazhdoj, sepse kjo rrugëtim s'ka këthim prapa, sepse Kosova, atë dhe ynë, është i përhershëm, sepse Republika është e pavdekshme. Nuk ka, po thuaj se asnjë ditë vetme, në kalendarin historik që nuk është ndritur me sakrificën dhe gjakun e të rënve. Veç deputetëve të opozitës, fjalim kam bajtur edhe nën kryetarja e kuvendit, duke u bërë kështu personi tret nga partia në pushtet, që u deklarua gjatë seancës solemne. Sot është dita t'i nderojmë, ata që i palosën ëndrat e veta për fatin kolektiv dhe ranë për të bërë yje që ndriçojnë rrugën tonë sot. Si pas protokollit, në seancat solemne me rastin e përvjetorit të pavarësisë, popullit i drejtohen me fjalë rasti liderët e shtetit, presidentja, kryetari i kuvendit dhe kryeministri i Republikës së Kosovës. Në shënimin e 15 vjetorit të pavarësisë, lider shtetëror, kryetar komunash e qytetar bën homazhin në kompleksin memorial Adem Jashari dhe te varri i ish presidentit Ibrahim Rugova, dy figura këto më meritore në rrugën e Kosovës drejt pavarësisë. Ata të cilët dhanë më së shumti për liri e pavarësi, nga qytetar të shumtë e krer institucional, u përkujtuan me rastin e 15 vjetorit të pavarësisë. Në kompleksin memorial Adem Jashari, në bashkëshoqërim të liderëve shtetëror, ishte edhe presidenti i Shqipërisë, Bajram Begaj.
Në këtë 15 vjetor të pavarësisë së Republikës sonë, kujtojmë sakrificën e të gjithë atyre që dhanë më të shtrenjtën jetën e tyre në mënyrë që populli i Kosovës të jetojë i lirë. Prishtina është kryeqyteti i Republikës, po Prekozi është kryeqyteti i kryengritjes shqiptare. 15 vite ne kemi parë lindjen dhe rritjen e shtetit të Kosovës. Besoj se rrugtimi jonë është përpara, rrugtimi euroatlantik. Veçtyre për homazhe atje, qëndruan edhe kryetar komunash. Republikës Kosovës, shfrytëzoi rastin të t'ju përcjellë urimet më të mira edhe ati që shpalli Republikën e Kosovës, presidentin Hashim Thaçi. Për të nderuar sakrificën që bëri kjo familje bashkë me dëshmorët e tjerë të kombit. Si gjithmonë, më 17 shkurt, Prekazi u mbush edhe me qytetar. Ky vend është lëmë gjak. Duhet me punu me pastërtin matë male, duhet me punu për të mirën e Kosovës, për të mirën e Shqipnisë. Sun pipe shkruj këtë gzim, ka shtë malë, se është nejër për gjithë shqiptarët, ku do të që njodhen të vizitojnë këtë familjet në rritë kumbit. Ndërkohë, homazhe u bënë edhe te varri i ish presidentit të Kosovës, Ibrahim Rugova, e veprimtarit Adem Demaci. Gjithashtu u bënë edhe nderime te monumenti i të pagjeturve, monumenti heroinat si dhe te ai i policëve të rënë në detyrë. Pas liderëve e udhëheqësve të institucioneve, Prekazi në këtë ditë e ka vizituar edhe një politikan serb, i cili madje kërkoi falje në emër të Serbisë për krimet që janë bërë ndaj shqiptarëve të Kosovës. Asato pak media të pavarura në Serbi nuk kanë raportuar lidhur me vizitën e kryetarit të Partisë Republikane Serbe në Prekaz në 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Por me tituj si i qmendur dhe kriminel, si dhe turpi i opozitarit serb, tabloidi Aloja kushtoj disa reshta, kryesisht për tashar. Nikola Sandulovic ndrysh është politikani i par dhe i vetëm serb që shkeli në Prekaz 23 vjet pas përfundimit të luftës. I shoqëruar nga krerët e shtetit të Kosovës, Sandulovic pas homazheve ka thënë se do të bëj gjithçka që kriminelet që kryen një krim kaq të tmerrshëm të japin përgjigje. Është ditë e vështirë dhe nderi i madh që më shmundsuar nga kjo qeveri me presidentin dhe kryeministrin tuaj, që në emër të Serbisë të kërkoj ndjesë dhe të kërkoj falje për të gjitha krimet e kryera nga Miloševiqi dhe nga kjo qeveri aktuale në Serbi që ka mbërë ndaj jush. Do të bëj gjithçka që kriminalet që kryen krim kaq të tmerrshëm ndaj jush të përgjigjen. Zoti ju bekoft me shëndet dhe Zoti na dhënë paqen e merituar. Përpos vizitës në Prekaz, Sandulovic kohë më parë ishte takuar edhe me ish ambasadorin e OSBE-s William Walker, me të cilin kishte biseduar rreth masakrës së Reçakut, për çka po ashtu kërkoi falje në emër të serbëve. Ndërkaq të enjten u takua me kryeministrin Albin Kurti. Kurti e Sandulovic biseduan për temat aktuale me fokus në gjashmërit mes Asociacionit të Komunave Serbe në Kosovë dhe Republike Srpska në Bosnje. Duke folur për situatën aktuale në Serbi u vequa mungesa e demokracisë, rreziku nga rritja e nacionalizmit dhe ndikimi i madh i Rusisë. Dikur pjestari sigurimit të kryeministrit të vrarë serb Zoran Gjingjic, Sandulovic ishte edhe kandidat në zgjedhjet presidenciale. Në mesjerash është vetëm një prej fare pak figurave publike për të cilet pavarësia Kosovës është çështje kryer, qysh në vitin 1999. Megjithatë, Partia Republikane Serbe është parti jashtë parlamentare. Trajtimi komuniteteve shpesh zëvën në diskursin politik në Kosovë e Serbi, ndonëse në qendër të diskutimit gjithmonë janë shqiptare serb e asnjëherë komunitete tjera. E së fundmi nga institucionet e Kosovës, në drejtim të atyre serbe u dërguan një ftesë jo fort e zakonshme. Tani ministri kosovar i administrimit të pushtetit lokal po kërkon takim me kryeministren serbe për të diskutuar rreth pakicave serbe në Kosovë. Deklaratat e kryeministrës serbe Ana Brnabić së Këshillit Nacionale Kombëtar në Serbi u garantojnë të drejtat të mjaftueshme komunitetit shqiptar u vendosën në provë. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi i ka dërguar thesë zyrtare kryeministrës serbe për të diskutuar rreth themelimit të këshilleve nacionale serbe edhe në Kosovë. Ana Brnabić deklaroi se Serbia është vendi model për garantimin e lirive dhe të drejtave për pakicat, duke veçuar kështu këshillet kombëtare të pakicave si mekanizmi më i mirë i respektimit të drejtave të pakicave kombëtare në Serbi. Nisur nga kjo deklarate, kam ftuar kryeministren Brnabić në takim për të diskutuar për një model të tillë për pakicat në Kosovë dhe në veçanti për pakicën serbe.
por si funksionojnë këshillet nacionale të pakicave në Serbi, të cilat janë derivat i konventës për të drejtat e pakicave. Ka 4 fusha ku këshilli mund të vendos, apo bashkëvendos, apo është pjesë e vendimarrjes në arsim kulturë informim për dorim zyrtar të gjuhës dhe shkrimit shqip. Se pas Ragmi Mustafit i cili e ka udhëhequr Këshilli Nacional Shqiptar, me ndryshimet kushtetuese që Serbia ka bërë, këto institucione nuk kanë rol të rëndësishëm. Me ndryshimet dhe plotësimin e ligjit të vitit 2018, ka një rol vetëm konsultativ në raport me këto 4 fusha, por që do të duhet zgjerohen në mënyrë që të sigurohet veçeverisja e pakicës. Kërkesa po konsiderohet edhe si tentativë për të arritur reciprocitet, por që për të realizuar, sugjerohet të vendoset në planin francezo-gjerman. Nëse mundet qeveria Kosova dhe kryeministri Kurti faktikisht që këtë tezë, këtë teori për të ti, këtë qëllim të ti politik për reciprocitet në të drejta, ta përfshi faktikisht në procesin e dialogut Kosovë-Serbi në planin franco-gjerman, veçanërisht, sepse nëse nuk përfshihet në këtë proces, atëherë a i rëzikon të mbetët faktikisht vetëm në nivel të kërkesës politike. Kryeministra e Serbis ende nuk është përgjigjur thesës e ministrit Kosovar. Biçozbin në sankcionit. Ndërkohë një dit pas kremtimit të privetorit të pavarësis, Kurti u dhe për në Gjermani për të marrë pjesë në konferencën e Munihut për siguri. Me këtë rast në mesin e shumë zyrtarëve të tjerë, ai u takua dhe me kancelarin gjerman, me të cilin diskutuan rreth procesit të dialogut, planit francezo-gjerman, si edhe takimin me presidentin e Serbis Aleksandar Vučić. Pas festës së pavarësisë mbrëmjes së premtës, kryeministri Albin Kurti u thoi drejt Munihut për të marrë pjesë në konferencën për siguri. Ndër takimet e para në qytetin gjerman, Kurti e pati me kancelarin Olaf Scholz. Sipas njoftimit të zyres për media të kryeministrisë, Kurti e Scholz diskutuan rreth propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Tutje, Kurti ka njoftuar kancelarin dhe ministrin për Evropë dhe punët e jashtme të Francës, Catherine Colonna, se qeveria e Kosovës ka miratuar 3 marrëveshje të nënshkruara në Berlin, që së shpejti do të ratifikohen në kuvend, duke dëshmuar për kushtim ndaj procesit të Berlinit. Veç kësaj në takim ku ishte e pranishme edhe ministra për punët e jashtme Donika Gërvalla, u diskutua edhe rreth takimit që është planifikuar të ndodh me presidentin serb Aleksandar Vučić më vonë gjatë këtij muaji që tashmë u konfirmua nga Brukseli. Duke i falënderuar për mbështetjen e vazhdueshme dhe angazhimin e drejtë për drejtë të Gjermanisë dhe Francës, kryeministri Kurti tha se Republika e Kosovës si vend pro-evropian dhe pro-amerikan mbetet e përkushtuar dhe konstruktive në dialog, teksa dëshiron marrëdhënie të mira fshinësore dhe integrim në BE dhe NATO. Për poskancelarit gjerman, gjatë ditës Kurti pati takime dhe me kryetarin e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe drejtorin ekzekutiv të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë. Në këtë konferencë përvitshme, tre ditore marrin pjesë politikanë dhe ekspertë të sigurisë nga pothuajse 100 vende, si dhe rreth 40 liderë shtetësh. Deputeti vetëvendosi Saki Abazi të njëjtën deklaroi se ekzistojnë video incizime që dëshmojnë se nga kushu morën mostrat e Astrid Deharit në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Ai ka thënë se për këtë rast, prokuroria duhet të intervistojë kryeministrin Kurti, ministrin Haxhiu e disa zyrtarë të tjerë. Misteri i zhdukjes së mostrave të Astrid Deharit nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, sipas deputetit Haki Abazi, mund të dalë lehtë në dritë. Ai pretendon se ka video incizime se nga kush u morën mostrat brenda frigoriferit ku porueshin në IML. Madje, ai akuzoi edhe bashkëpartiakët e tij se din për këtë punë. Instituti i Mjekësisë Ligjore është i monitoruar 24 orë prej kamerave. Dihet qartë se kush ka hyrë tek frigoriferi dhe kanë nxjerrë mostrat të cilat kanë qenë të vendosura nën mostra tjera dhe si është e mundur që në pushtetin e lëvizjes vetëvendosje të zhduken mostrat e Astrid Deharit dhe kryeministri Kurti të mos e thot asnjë fjalë të vetme për këtë gjë. Me 8 dhjetor 2022, Ministri i Drejtësisë Arbolina Agjiu kishte deklaruar se në orët e vona ishte njoftuar se janë zhdukur mostrat e Astrid Deharit nga laboratori. Pavarësisht se Prokuroria Speciale e Kosovës pati bërë të ditur se nuk ka të dyshuar në këtë çështje, u ndërmarrën disa masa, duke pezulluar nga puna 4 punonjës të laboratorit të toksikologjisë në IML, të cilët 3 ditë më parë u kthyen sërish në punë.
Kërgji akuzave për përfshirje në saj në këtë rast, Haxhiu ka ftuar prokurorin që t'i nisë hetimet. Unë nuk e di se për çka deputeti e ka fjallën, pra është jashtëzakonisht e rëndësishme që ta njoftoj prokurorin speciale, të bashkëpunoj me prokurorin speciale dhe të mos tentoj që të fshihet prapa imunitetit të tij prej deputetit. Megjithatë, para prokurorisë fillimisht do dal vet Abazi, pasi kështu njoftoi ky institucion. Prokuroria Speciale Republikës së Kosovës njofton opinionin publik se ka dëgjuar me vëmendje deklaratat e deputetit të Kuvendit të Kosovës Haki Abazi dhën sot për media dhe sa i së shpejti do të ftohet për intervistim. Pas deklarimeve të Abazit ka reaguar edhe babai i Astritit, deputeti Avni Dehari. Me që rast ka pyetur bashkëpartiakun se pse nuk ka shprehur më herët, derisa vlerëson se kjo bëhet për realizim të synimeve personale. Komunat e goditura nga përmbytjet e një muaji më parë kanë përfunduar raportet finale të dëmeve. Tani këto raporte do të dërgohen në qeveri në mënyrë që të ndihmohen financiarisht. 27.159.000 euro është vlera përfundimtare e dëmeve nga përmbytjet e 19 janarit, që përfshin Skënderajn, Mitrovicën, Klinën dhe Istogun. Më e prekura nga 4 komunat është ajo e Skënderajt me 12.203.000 euro dëme. Por ne jemi duke pritur ndihmën nga ona e qeverisë për shkak që ne si komunë nuk kemi funde emergjente për këto situata. Komuna e Mitrovicës e vetmja që deri më tash ka ndarë mjete nga buxheti komunal për të dalë në ndihmë qytetarëve. Në total ka pësuar dëme në vlerë 9.100.000 euro. Nga buxheti i komunës në 500.000 euro, që për secilën familje dikon sillen 2500 euro për familje, për arsye se tash na e kemi numrin e familjarëve që kanë nevojë me mbështetje. Ndërsa në komunën e Klinës vëshimet kanë shkaktuar dëme në vlerë 3.840.000 euro, 800.000 prej tyre dëme në infrastrukturë. Ende do thot nuk ngjihen të rehatshëm, ka aroma, ka lagështi, por që familjarët kanë përdor kapacitetet, potencialet e tyre për me sanu damet, po kjo është e vështirë. 2.016.000 euro në total janë regjistruar dëmet nga vëshimet në komunën e Istogut. Sigurisht që në kisa ka dhe ata mbaten kërkojnë për me shpështitu për kërkojnë dhe tyre. ATV-ja tash e disa ditë ka dërguar pyetje në qeverinë e Kosovës se cili është plani i deritanishëm për të ndihmuar komunat e prekura nga përmbytjet, por nuk ka marrë përgjigje. Komunat janë shprehur të zhgënjur me mungesën e ndihmës financiare nga ana e qeverisë tash e një muaj pas përmbytjeve. Në seancën e sajtës ku për herë të parë u fol vetëm për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, deputetët kërkuan sqarime nga kryeministri Albin Kurti rreth planit evropian dhe asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në vazhdim ndjekim debatin mes kryeministrit dhe opozitës. Ata gjithashtu ma bënd të qartë që çfarë do refuzimi i propozimit do të shoqërohet me hapa kundërshtues e ndërshkues diplomatik për Kosovën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti u ka treguar deputetve se nuk ishte shumë mundësi ta refuzonte planin evropian për normalizim të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Pas vizitës lehtësuese të dialogut Miroslav Lajçak me datë 6 shkurt 2023, dhe qartësimit të disa prej mekanizmave dhe elementeve të sekuencimit që do të negociohen në kuadër të planit zbatimit, unë ja konfirmova që propozimi i Bashkimit Evropian është bazë mirë për bisedime të mëtejme. Për këtë plan ai mori edhe mbështetjen e kreut të AAK-s Ramush Haradinaj. Për mua plani franko-gjerman, pra, është i pranueshëm për krahët prej meje, për krahët prej aleancës. Ka të bëjë me komponentën kryesore të ekzistencës tonë e që ndrejt NATO. Ndërkaq kreu i PDK-s i kërkoi kryeministrit qartësi më konkret për këtë plan. A e parashë para zgjidhjes propozimi evropian njohen ndërsjell apo jo? Tregona, po jo. Përgjigja ishte goxha diplomatike. Sekuencimi është i negociueshëm. Unë jam interesuar sa më shpejt, qaq më mirë, por nuk varet vetëm prej meje. Vorët për paljes tjetër dhe vorët si të mos prej ndërmjetësit, prej letësuse. Dhe do të thosha edhe prej një farë dinamike mes atyre dy. Por më i nxehtë ishte diskutimi për asociacionin e komunave me shumicë serbe.
Kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku i kërkoj kurtit që ta zhbëj ose ta zbatoj si pas kushtetutës. Janë dy rrugë që i keni përpara. Një, ta zhbëni këtë marveshje ndërkombëtare. Dy, ta implementoni si pas vendimi gjykatës kushtetuse. Të tjerat janë lojra fjallësh për debate konsume populiste. Për këtë kurti, përsëriti se asociacioni mund të krijohet nëse plotësohen 6 parimet që i ka paraqitur në kuvendin e Kosovës. Megjithatë, kjo nuk i bindi deputetët e opozitës, të cilët i kërkuan llogari edhe për dialogun e brendshëm me serbët që jetojnë në Kosovë. Vetëvendosja është përgjigjur para lajmërimeve të Partisë Demokratike të Kosovës se do ta dërgojnë ligjin për biron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme në gjykatën kushtetuese. Më pak se 8 ditë i ka afat Partia Demokratike që ta dërgojë në gjykatën kushtetuese ligjin për biron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Para lajmërimin për këtë nën arsyetimin se konfiskimi pasurisë përmas procedurës civile do të senoj të drejtat dhe lirit e njeriut edhe atë pramëtën deputeti Hajdar Beqa. Por shefi i tij në grupin parlamentar, Abelard Tahiri, nuk mund të konfirmoj nëse ligjit do dërgohet në kushtetuese. Janë afatet caktuara me kushtetuese kur duhet të shkoj. Normalisht, në momentin që një lëndë të tjilë bëtë atat, duhet të respektuar në afatet. Pra, ne nuk është e se kur dojmë ne, është se kur duhet të respektuar në afatet. Në rase dhe të kërë të një krejtë e shtetiu, dhe atër kur besojnë, pra kur e ndërtojnë rasin që mund fitohet gjykatë kushtetuse. Kundërshtimet e PDK-s për këtë legjë vetëvendosja ishe ndryshe. Si pas shefës të grupit parlamentar Mimoza Kusari Lila, PDK-ja me dërgimin e ligjit në kushtetuese po përpiqet ta shlyj peshën e së kaluarës. Mendoj që kjo çështja e dërgimit në gjykatë kushtetuese ka vetëm komponentën e peshës ndoshta apo të barës së të kaluarës që Partia Demokratike e Kosovës po mundohet ta shlyej në raport me këtë projekt ligj, përndryshe zbatimi dhe funksionimi i këtij projekt ligji është më si domosdoshëm. Derisa shoqëria civile thot që gjatë leximit të dytë u morën parasysh rekomandimet e Venecias, ka vërejtje për afatin kohor të hyrjes në fuqi të ligjit për biron. Çdo shtyrje eventuale e hyrjes së ligjit në zbatim sipas Gzimshalës do ndikojë në prodhimin e rezultateve konkrete të byros. Afati që do të hyjë në fuqi pas 6 muajve dhe më pasaj ka afat një vit që të funksionalizohet dhe duke pasur parasysh somorën dhe procedurat, a pasuse nuk mund të themi se në të ardhmen afër mund të ketë rezultate nga konkrete nga biroja. Ligji do të hyjë në fuqi 6 muaj pas publikimit në Gazetën Zyrtare dhe do të zbatohet për pasuritë përfituara në mënyrë të pajustifikueshme nga 17 shkurti vitit 2008. Ai u miratua me 66 vota për të njëjtën e kaluar në kuvendin e Kosovës. Zyra prokurorit të specializuar ka në listë mbi 300 dëshmitar që pritet të dëshmojnë në procesin gjyqësor ndaj Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Kadri Veselit, si dhe Recep Selimit. Procesi gjyqësor ndaj ish krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, të cilët po akuzohen nga gjykata speciale për krime lufte, mund të filloj më 3 prill. 4 të akuzuarit e specialës pritet të balafaquhen me dëshmite më shumë se 300 personave. Në gjykimin ndaj ish presidentit Hashim Thaçi, ish krye parlamentarve Jakup Krasniqi dhe Kadri Veseli, si dhe ish antarit të shtabit të përgjithshëm të UQK-s, Recep Selimi, zyra prokurorit të specializuar, tha se do të paraqiten mbi 40 vende ku pretendohet se janë kryer krimet. Në seancën përgatitore të mbajtur këtë të mërkurë mbrojtja, sërish ka fajsuar prokurorinë dhe dhomat e specializuara për zvaritje të procedurave. Avokati Veselit, Ben Emerson, tha se kozgjatja e procedurës është armik i drejtësisë. Për ish kryetarin e Serbisë e ish Jugoslavisë, Slobodan Milošević, që akuzoi për krime në 3 vende, u kërkuan 300 orë nga prokuroria, derisa për këtë rast kërkohet 2 fishi orëve për paraqitje të rastit. Por mbrojtja me organin e akuzës është pajtuar në një pikë në propozimin që gjykimi të fillojë në muajin prill. Ne patëm mundësi të arrijmë një pajtim ose të paktën nuk kemi pasur kundërshtim nga prokuroria për faktin që të fillojmë me datën 3 prill me deklaratat hapëse. Pra po ashtu kemi marrë edhe njoftimin që ka të bëjë me 12 dëshmitarët e parë, pra propozimi ynë është të fillojmë me datën 3 dhe me urdhrim për 12 dëshmitarët. Akta akuza për krime lufte ndaj ish krerëve të UQK-s ishte ngritur në vitin 2020 dhe që nga ajo periudha ata po qëndrojnë në paraburgim.
Në paraqitjet e tyre të para, thashë krasniqi Veseli e Selimi janë deklaruar të pafajshëm për akuzat me të cilat ngarkohen. Kjo ishte përmbledhja e lajmeve kryesore për këtë javë. Takohemi sërish të dielën e ardhshme me fillim nga ora 17:30. Deri atëherë, miropafshim.